gati që se cila shtëpi ka pas punëtorin, sepse i kanë punu ato prodhimet e tyre që i kanë plasu në treg. Bile, bile, unë kam vrejt edhe shtëpit kur i kanë dërtuë, i kanë dërtu me podrume, që podrumin të bëjnë si punëtori. Kam pas disa makinat më dhaja, që shëtërë, edhe me ato makina i kanë prodhu ato prodhimet e veta, që gati në tërë Jugoslavin, ata i kanë pasën të rekë prodhimet e tyre. Që kanë prodhu më shumë? Po, bishunteri me një fjalë, lloj lloj gjana për fëmijë, lodra të ndryshme, kukulla të ndryshme e tjera.